institucion që është jashtë çdo kontrolli, është një institucion për të ushquar me çdo kusht. Që në momentin që ky kontrollon telefonat e gjykatësve special, ke krijuar atë drejtësi që as Enveri dhe Hitleri nuk e kanë patur ndryshe. Mbështetja kryesore ndaj kësaj organizate kriminale, atje ku u iniciua, atje ka rënë për tokë. Por ne e luftuam edhe në atë kohë kur ata e mbështesin gjë në qiell. Mos harroni këtu kur Antony Blinken vinte dhe takonte Altin Dumanin për ta falëndëruar se kishte arrestuar Sali Berishën. Tani ky ishte doktori para disa javësh në qëndrimin e vet për SPAK-un. Pra, tani, në momentet e fundit, minutazhin e fundit, sepse nga gjithë kjo që po shohim, në gjithë të sfond, kemi një super parti socialiste që ka marrë 83 mandate, një opozit e cila ka një rezultat më të ultin e parashikueshëm deri para pak vitesh, dhe kemi një SPAK i cili ka bërë gjëra të padëgjuara në këtë periudhë, sepse ka çuar mbrapa hekurave njerëz të cilët deri dje konsideroheshin pa prekshëm. Pra, është pjesë, është aktor, jo politik, por në politik, mendoj unë. Dhe prandaj këtë në titull e kam quajtur Rama është me SPAK-un, sepse e ka deklaruar, po SPAK-u është me Ramën. Se Berishën e dim që nuk është. Kemi edhe një sinkron të Ramës të fundit të falënderimeve, për të bërë një lloj pariteti, një lloj barazie. Një sekond ta gjej pak. Po, dyshi të lutem. Dyshi. Ky është një mandat për ta mbartur me shpirt ndërdhëm gurin e pavarësisë dhe drejtësisë dhe të barazisë para ligjit, derisa të mos e luaj më topi nga themelet e ngrejinës europiane të shtetit shqiptar, ku fantazmat e pandushkueshmërisë nuk do të gjejnë më kurrë vend. Ky është një mandat që shqiptarët na e besuan ne në një kohë kur gjëmimet dhe kanosjet e luftës dhe rëmuja e re gjeopolitike paralajmëron kohë me sfida të mëdha përpara. Sepse shqiptarët e dinë se vetëm ne dhe askush tjetër mund ta udhëheqim Shqipërinë në një kohë të tillë. Zoja Bozheko, më tërheqë vëmendje që Rama thotë ne do ta mbajmë SPAK-un dhe me shpirt në dhënë. Sepse në fakt SPAK-u ka bërë shumë goditje majtës. Kjo është e vërtetë. Dhe goditje të peshave të rënda, jo pesha të këto kështu drejtoruc provincial këto ka plot. Tani, mendon që i ka dhënë pikë Ramës kjo mbështetja publike SPAK-ut, se ka një gjë. Që për shembull, gjithë opozitarët edhe në panelet televizive thonë Ramës që ore ti ke kaq ministra në burg, ti ke kryetarin e Bashkisë Tiranës në burg, do të ku është përgjegjësia jote. Dhe në fakt ai i kthente këtë goditje e kthente në kundërshtim, thoshte, po, kjo është prova që drejtësia që ne kemi mbështetur funksionon. Nuk ka përshtypjen që perceptivi publik thotë, ore, po shohim më shumë drejtësi, pavarësisht se janë herë të majt, shumica të majt deri tani, dhe një pjesë djathtë. Pra, është kjo në favor dhe Rama do ta mbajë këtë trend, apo tani që ka gjithë të vota mund ta shtëpiakëzoj SPAK-un, apo më shtëpiak? Tani, në fakt, këtu e vërteta është pak në mes në këtë histori, sepse vlera e vërtetë e SPAK-ut në atë që do të jetë vazhdimësia e besueshmërisë së tij, atë 73-74% që kanë publik, do të jetë me vazhdimin e goditjeve apo jo politike përtej majtës dhe djathës dhe kujdo tjetër, duke e çuar deri në fund misionin për cilin u ngrit. Mirë po, se këtu fillojnë pikpyetjet, në momentin kur Partia Socialiste sot e ka deklaruar hapur që do të ketë një
valë reformash për sa i përket edhe strukturës posaçme, që lidhen me disa nevoja, por që janë nevoja të paraqitura edhe nga kryetari i SPAK-ut, zoti Dumani, që ka thënë ka nevojë për disa rregullime që lidhen me fatin e SPAK-ut apo kryesisht të prokurorëve. Dhe kjo do të përdoret dhe do shfrytëzohet politikisht nga zoti Rama në momentin që do të vërë duart ke SPAK-u, pra do ta kthej prapë në favor të tij. Kjo është hipotezë. Ai thotë që nuk do ta prek. Jo, do ta preki se do ta përdori pikërisht duke u nisur nga ato që janë nevojat praktike, por që vetëm përmes ndërhyrjes në kushtetut mund bëhen. Për të zgjatur që lidhen me mandatin, mandatin dhe me gjitha gjëra. Mirë, po këtu duhet parë tani si do të funksionojë dhe si do të lidhen këto të dyja. Lidhen me si SPAK-u do të veprojë. Pra do t'i japi zjarr apo do t'i japi gas, le të themi, atyre që janë ato dosjet e nxehta, shumë të nxehta që kanë vërduar, ndojnë do ndihmoj me emra konkret nëse përsa i përket dosjeve aktuale, për të quar. Që lidhë me profesorin të ngurësisht, në momentin që një personazh merr mandatin e deputetit tani, e ka imunitetin, tonë SPAK-u duhet të kërkojë që imunitete për iksin e kësaj. Dhe kjo do të jetë pjesa më e vështirë, sepse me 84 mandate, në momentin që një prej këtyre të supozojmë të majorancës. Nëse jepet një devizë që jo, kjo është tepër, kjo është tepër. Nuk do të hiqet mandate dhe masa e sigurisë që kërkohet kur është rasti për heqjen e imunitetit. Po për investigimet vazhdojnë. Jo, investigimet pse mund vazhdojnë. Investigimi vazhdon. Problemi është ke masat e sigurisë. Po për ndryshimin e kushtetuese. Dhe gjë, një nga nenet që do të largohet, kjo flitet edhe në rang të juristëve, nuk po flasim gjërat sigurisë. Do hiqet shpërdorimi i detyrës për zyrtarët e lartë. Këto do të marrin shembullin e Italisë, sepse kanë bërë një analizë, sepse Italia para një viti e hoqi shpërdorimin e detyrës si një vepër penale totalisht e panevojshme dhe që shpeshherë. Italia shpërdorimin e detyrës e ka një strukturë penale teknike shumë ndryshe nga kjo që kemi ne. Pra, në ato duan të fusin në këtë kanal, por ndryshon skematikisht dhe procedurialisht përsa i përket disa elementeve, shpërdorimi i detyrës italian me atë shqiptar. Duan të bëjnë këtë për të shpëtuar shumë nga të vetët, sepse nëse ti depenalizon, pra deklaron të madhe të këtyre se për amu thuhet që i futë të vetë në burg, është lidhur me dëmë, dua nga një producim të dojnë fund. Jo, është një lajmë panja, do t'jetë janë këto burimet ke pasysh të besueshme, por jo të konfirmuara ende. Është rrethuar një hotel luksoz në Tiranë dhe priten diku tek 17 procedime dhe është një emër shumë i madh që ndoshta sot në mesnat. Lidhe me zgjedhjet apo? Po na mori punën ky. Është Anduena më falë. Jo, Anduena investigo pak të luë. është bigu që ka pruar dhe të njërës, s'kam që bëj. Bigu si kur të lë pa informacion. Po, sa po merdi, është janë 7 është rrethuar një hotel luksoz në Tiranë, janë 17 për të bërë procedime, ndërta është një emër shumë... Arrestime, më falë. Po, hotelet luksoze në këtë moment janë këta të bëjës që kanë ardhur. A bashkë se na... Po do jetë në një tjetër kjo, akoma. Se mos të zëtë dikush është aty, Julia, është një emër shumë i madh. Desha vetëm për të thënë diçka, ajo është shpirt ndërdhëmbë. Ajo shpirt ndërdhëmbë është një lloj... Më thonë që këto hotelet janë të rrethuar dhe për krerëve të Europës. Po pra, e tha Julia. Mos është që keq kuptim. Në mirë, dakor? Besoj që nuk është keq kuptim. Mund ta them vetëm të shpirtit ndërdhëmbë, se ishte diçka e metaforës. Shpirti ndërdhëmbë, se do ja fjalën Julia Ilianit për SPAK-un, po. Shpirti ndërdhëmbë i Ramës lidhet ekskluzivisht me atë që çfarëdo lloj gjë që do dëgjoni tani e tutje, llogarisën që ne jemi me SPAK-un. Thjesht mesazh për turmën në zë. Oke, atë, pse Julia ti për shumë hyre nga shoqëria civile, si që them fillim, në mënyrë idealiste dhe unë e besoj plotësisht, pse për shumë mos me qenë me SPAK-un? Nuk beson ti që SPAK-u është vegël? Shiko, unë përveç se hyra nga shoqëria civile, unë vi nga Amerika dhe në qoftë se ka një gjë atje që funksionon mbi çdo gjë tjetër është drejtësia. Kështu që unë do doja shumë që SPAK-u të ketë këtë forcë dhe të veprojnë mbi të gjitha palët politike. Duke filluar që nga presidenti dhe të gjithë tjerët poshti. Pa ti e me SPAK-un, jo për shkrimin e SPAK-ut. Unë jam me drejtësin në vend. Dhe në qoftë se SPAK-u është institucioni që e përfaqëson këtë gjë dhe ta japi me vepra se ka arrestuar disa ministra, si që ju e thatë, qoftë majtas, qoftë djathas, problemi këtu është që unë mbi asnjëri nuk ka akuzat rënda, ndërkohë në Shqipëri ka miliona.
Unë abuzim dhe tyre t'i gjoj. Jo. Apo mirë, kur të merren vendime, kur të merren kemi bazuar ne është për krim të Akuzat me Ilir Beqi ka shkuar te grupi i strukturuar edhe një është në Burg, ka u bë 2 vjet në Burg dhe është për grup të strukturuar kriminal. Ma ke se ka që Zotria është, okej, në rregull. Do ta pushkatojnë? Jo të pushkatojnë, jo. Grup të strukturuar kriminal për të merren vendime, do të thënë, nëse drejtësia do funksionojë në këtë vend dhe drejtësia në një anë dhe populli i cili revoltohet kur qeverit nuk funksionojnë mirë, do bëhen së bashku, më besoj që atëherë gjërat në Shqipëri do ndryshojnë. Nuk u revoltua shumë. Si? Presim me shtesë, se të nuk u revoltua. Po flas vetëm tek votat. Ishte ajo që tashim më përpara që s'duhet të kenë frikë nga qeverit. Kjo është. Por unë dua dhe dua shpresoj shumë që të drejtësia në Shqipëri të funksionojë, sepse ne jemi një popull që nuk kemi besime dhe kjo është një gjë që na penalizon neve si popull. Nuk besojmë në asnjë gjë. Unë t'jam me i qartë me ju, zë Ilianit, po marrim hipotezën që ju keni zgjedhur në parlament, në kuvend, dhe duhet votoni ose për zgjatjen e mandatit Artin Tumanit, ose për shkrirjen e SPAK-ut sipas vullnetit të shprehur nga kryetari i partisë tuaj, në këtë rast zotit Berisha, i cili thotë, në moment që do kem shumicën do ta shkri sepse është jashtë kontroll. Supozojmë që e merrit shumicën dhe ishit deputete. Tani ti të votoje sipas bindjes tënde që SPAK-u të jetonte, apo sipas urdhrit politik që SPAK-u të shkrije? Unë Berishën e kam dëgjuar që ka thënë do ta reformojmë SPAK-un, jo do ta shkrim. Megjithatë unë po të them, votën time, nëse do isha në atë. Po kjo është dilema, që unë po shoh sfulla politike veçantë. Doja të shikoja punët e SPAK-ut në mënyrë reale çfarë ka bërë dhe nëse ka bërë punë që 80% anojnë tek pozitivja, nuk do isha pro shkrirjes SPAK-ut. Pra do votoj kundra shkrirjes. Jo, do informohesha, po patjetër do informohesha. Po do informohesha, mos si të jap një vendim pa pasur një informacion. Ti do të presion. Mirë, informacioni do ta bën desa nga ata që ka punuar në penale SPAK-u janë dënuar sa jo. Informacioni do lidhej vetëm me urdhër politik të shkrihet. Unë jam pro drejtësisë, çfarë të them unë? Kjo që ndemi qartë. Bravo. Jo, SPAK-u është thjesht të sqarojmë diçka. SPAK-u vetëm si strukturë e posaçme është prokurori, pra janë prokuror. Jo, një sekond, janë prokuror, pastaj vendimin a ka punuar mirë apo keq e bën gjykata. Dhe prandaj koncepti i vetëm SPAK-ut lidhet me ato vendime që ka marrë SPAK-u. Edhe unë kur po flas për informacion, flas nga vendimet që ka marrë SPAK-u. Sa i ka pranuar gjykata dhe çfarë është vendimi që ka marrë gjykata, pastaj në bazë të sistemi kështu funksionon. Kulluri, e njëjta. Por që në tërësinë time jam pro drejtësisë. Pra, të gjithë problemi. Çdo një normal duhet të jetë. Unë bëra të vura një të dash kjo që bëjmë ne nuk është heroizëm. Ndërmjet zbatimit të urdhrit politik dhe vullnetit të ëndrave tua. Tani, Kulluri, gjithmonë është e njëjta pyetje për ju. Nëse do ishit deputet dhe do krijoj një shumicë parlamentare për të reformuar SPAK. Aq mjafton. Për të reformuar SPAK-un? Reformuar. E pra për të reformuar. Visa i saktë. Atë vota jote do shkonte për reformim? Vota ime shkon vetëm për barazim para ligjit. Vota ime shkon vetëm për ndarjen e pushteteve. Vota ime do shkonte gjithmonë. Po do shkonte. Do ndante për drejtën e pronës. Ti je deputet i fjalës. Për decentralizimin. Dhe për gjithë parimet që mbajnë një demokraci në këmbë. Tani, SPAK-u është me Ramën apo Rama vetëm Rama është me SPAK-u nuk është me Ramën. Rama do që ta kontrollojë SPAK-un, Rama mundohet ndikojnë SPAK, PD-ja mundohet ndihmojnë SPAK, të gjithë palët mundohen të ndikojnë, sepse është një karton i vogël ku nuk tash me probabilitet 3 aty bie kushërimi nga këta. Se ka nervat më të fortë Rama që nuk thotë që ta shkrim. Jo, Rama ka një gjë, Rama është më perfid se Berisha, është pak më elegant. Por Rama është i vetmi politikan që ka bërë protestë të dhunshme të tëra gjykos periudhën Velien. Dhe ka bërë miting anti-SPAK në Sheskën e Be. Ky është fakti publik. Pastaj troqen veshin këshilltarët. Kanë një drum Davos tonë, ne kanë futur në një dhomë aty 4x4, një mirë, jo drum fizik, e di vetë, nga ato me fjalë. Kjo është tjetër çështje. Se dhe Rama e kapte si pasionin si Berisha, hera herës, por që Rama nuk e do SPAK-un. Që Rama nuk punon për SPAK-un, unë ta vërtetoj vetëm një gjë. Kjo qeveri nuk ka çuar në SPAK asnjë hetim administrativ për asnjë çështje. Edhe pse ka një strukturë antikorrupsion apo safat të ngritur brenda vetes për të denoncuar pikërisht. Nuk e ka pasur çdo qeveri kontrollin e brendshëm. Këta e kanë departamentin antikorrupsion te zoti Manja dhe departamenti antikorrupsion nuk ka çuar
asë një çështje për zyrtar të lartë. Ky është vullneti politik turi, i shprehur qartë nga PS-ja kundër Spakut. Pra, do të thonë, Spaku i ka mbirë... Ja. Mua më thonë që ka arë Zelenski në Tiranë. Sonte dhe... Jo, ka një kështu. Zyrtarisht, Që ta mbyllim si e nësë me kreu i policisë shqiptare nuk ka asnjë informacion të tillë. Por zoti Zelenski bashkë me ai që kanë nxjerrë është i miku i studios tonë. Kryeministrin bullgar ndodhen në Hotel Marriott, vetëm këta të dy janë aty. Kush? Zelenski dhe kryeministri bullgar. Okej. Ama t'i lart. Urdhro pra. Ndaj bëhet investigimi. Tani, jemi në minutat e fundit, lutem ta mbajmë pak tonusin. Shabani, Rama është me Spakun, apo Spaku është me Ramën? Atëre, Duke si pyetje kështu Spaku nuk është me Ramën dhe Rama është kundër Spakut. E ka thënë hapur, është në këtë pikë është bashkë me Berishën, dhe të dy e kanë deklaruar koalicionin me njëri tjetrin kur kanë thënë që do reformojnë Spakun. Spakun nuk e reformojnë dot pa pas shumicë kushtetuese, gjë që do ta kenë të dy. Të dy e kanë premtuar para zgjedhjeve, tani ka vetëm. Tani janë legjitimuar. Tani janë legjitimuar për ta si të do. Për ta reformuar. Mirë, megjithatë Rama këmbgul dhe thotë që vetëm bufi Kënetës do ta shkrijë Spakun, unë nuk do ta shkrij. Amnistim penale bufi Kënetës e votoi vetë apo u bashkua bashkë me Ja ta dëgjojmë Gjelin me bufin e Pemës. Sinfonin e fundit për sot, të lutem kalon 9-ën pak. Spaku ka vetëm një garanci, ja u kam thënë, po ja u them dhe do t'ja u them. E vetëmja garanci për mbijetesën dhe shkuarin përpara Spakut në kushtet e kësaj luftet të gjithanshme që i bëhet nga këneta politike dhe mediatike me në krye bufin plak të kënetës është Partia Socialiste e Shqipërisë. Buf kënete që Ulerin do shkri Spakun, do shkri Noc Rroku. Pra Shabani duket sikur Rama nuk është kundër asaj. Nëse ju pa marrim kështu në mënyrë literale. Po, kjo është problemi, pra, se nuk duhet marrë në mënyrë literale. Asnjë s'mund të marrë në mënyrë literale se një politikan. Prandaj më shikoni veprat. Pra, shikoni që unë kam çuar 6 dosje në Spak, të cilat ka sjell 2 ministra në burg. Ndërkohë Rama çdo njeri që arrestohet del në mbrojtje. Edhe dekanët e universitetit që shkoi mori Spakun me pranga, ai mori mbrojtje. I vuj në dispozicion parlamentin për dhënë mesazhin që çdo zyrtar i korruptuar në këtë vend ka mbrojtjen direkte te Edi Ramës. Tani këto janë veprat. Pastaj ai del e thotë që unë jam me Spakun apo pas Spakun, kjo është të hash propagandën, më kupton, por qartazi veprimet tregojnë. Ndërkohë që veprimet tregojnë të kundërtën. Pra ti mendon që Spaku do jetë një kërcënim për Spaku ka qenë është dhe Rama sot. Unë shpresoj që të vazhdoj të jetë një kërcënim për Ramën dhe shikoj edhe diçka tjetër. Mos e përjashtoni faktin që mund të ketë zgjedhje më shpejt se ç'mendohet. Më shpejt se sa 2029, sepse ka treguar historia që pikërisht atëherë kur ti mendon që je shumë i sigurt, që ke një sur majorancë, është kockë e madhe në fytyrën e Ramës. Mund të jesh shumë më i dobët dhe vulnerabël se sa më parë. Mbani vetëm parasysh kur është arrestuar Samir Tahiri. S'ka. Samir Tahiri kur është arrestuar? Mbas një fitore spektakolare të Partisë Socialiste. Sulme të tjera të drejtësisë janë bërë fiks mbas një fitore spektakolare të Partisë Socialiste. Nuk po dalim për te Shqipërisë, nuk po merremi me çka ka ndodhur në Kosovë, Maqedoni e vende të tjera, qëndrojmë ke historia e Shqipërisë. Kështu që nëse Rama Nëse Rama, jo, pas zgjedhjeve, më duket pak fitoi Bashkinë e Tiranës edhe pastaj morën me pranga. Pra, mos ratohet, nëse na dëgjon Rama, të mos ratohet shumë në karrige se mund mos ta ketë shumë. 26 maj është presidenti. Të ka të keq ai që nuk ratohet asnjëherë, prandaj është 26 maj është presidenti fortur. Okej, për ta mbyllur se janë në ekstrem, pasi ti kishe lart? Po, patjetër. Dua të them që ne jetojmë në një vend që... Rama është me Spakun apo Spaku është me Ramën? Patjetër, më jatë përgjigje mund. Ne dim që këtu flen deti, rana, hana,
yjet si shojmë se na i shkel kama, dhe ne ecim në jermë, prandaj jemi në zjermë. Jena të undë për flakje dritë, e kërkojmë në këtë terë që s'pranë të ishë ndritë. Thot, Shkodra elektronike në Eurovision, të mos harojmë, kemi një mundësi të dalim shumë mirë. Për te të majtës dhe të djathës, me Shkodrën elektronike. Zjermë. Zjermë. Votoni. Votoni për Shkodrën elektronike, se unë shqiptarët jashtë Shqipërisë. Po edhe ju këtu që keni numrat huaj, se jeni shumë që keni numrat huaj. Votoni. Faleminderit Art, faleminderit Antuela, faleminderit Enida, faleminderit zoti Kolluri, faleminderit zonja Iliriani dhe zoti Shabani. 360 gradë përfundon këtu. Ishim, unë duam të themi pak atë gjitha mbi çka ka ndodhur dhe çfarë pritet të ndodhë, por për ta mbyllur duhet ta bëjmë një sintezë, një eventi që zhvillohet nesër në Tiranë, sepse nuk është një gjë e vogël që kryeministra të Italisë, të Anglisë, të Gjermanisë, kancelari gjerman, njerëz kaq, por gjithë elita e Europës vjen nesër në Tiranë. Por çfarë është ky samiti? Të lutem 10-ën dhe e mbyllim. Mirupafshim. Kjo është ftesa që kanë marrë 47 krerë të lartë shtetesh dhe qeverish të vendeve evropiane dhe euroaziatike, duke përjashtuar Rusinë. Nga presidenti i Këshillit Evropian Antonio Costa dhe kryeministri i vendit ton Edi Rama. Ata do të marrin pjesë në takimin e 6 të Komunitetit Politik Evropian që do të mbahet tek sheshi Skënderbej në Tiranë të premten. Këshilli i Europës lajmëron se BE-ja do të përfaqësohet edhe nga presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen dhe shefja për punët e jashtme Kaja Kallas. Ftesë kanë marrë edhe përfaqësues të NATO-s dhe OSBE-s. Tema qendrore, Europa e re në një botë të re, unitet, bashkëpunim, veprimi i përbashkët. Samiti do të përfshi disa seanca plenare paralele dhe takime dypalqe. Ai do të nisë në orën 11 dhe do të mbyllet me konferencën për shtyp të kryeministrit Edi Rama me atë të Danimarkës. Siguria e Evropës, duke përfshirë mbështetjen për Ukrainën, do të jetë tema më e mprehtë. Në takime do të flitet edhe për rritjen e konkurrueshmërisë dhe sigurisë evropiane përmes inovacionit dhe qëndrueshmërisë. Gjithashtu dhe për një Evropë të hapur me kufi të sigurt, ku do të adresohen sfidat e lëvizshmërisë dhe nxitja e fuqizimit të të rinjve. Samiti i Komunitetit Politik Evropian u propozua nga presidenti francez Emmanuel Macron në vitin 2022, pak pasi plasi lufta në Ukrainë, dhe ka për qëllim bashkimin e liderëve evropian përballë kërcënimeve të reja. Takimi i ardhshëm i Komunitetit Politik Evropian do të zhvillohet në Danimark në vjeshtën e vitit 2025.